Oqa gota është dhe virë të gota. Qeco, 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 mendo, mendo, je beqar, je beqar, dori, je beqar, je beqar, je beqar, jam beqar, jam beqar. Oqa gota është më lukë. Popull i fiksit. Mbas telenovelës që zgjati një javë të tërë, më në fund, erdi një letër nga Universiteti Bujqësor i Tiranës, i cili na falenderon për gjithë investigimin 8 mujor që u bë aty. Mbas episodit të djeshëm, janë marrë këto masa, janë larguar nga detyra dy punonjës ndimës që kanë luajtur rolin e sekserit, që në datën 22/7/2016. Igu. Dy, sot është larguar nga detyra gjithashtu dhe punonjësja e sekretarisë mësimore për shkelje të procedurave standarde të punës dhe rregullores të studimeve universitare. Tre, sot i është kërkuar dhe i është pranuar dorëheqja për gjejësit të zyrës së studimeve dhe studentve të UBT-së. Ma drejto pa këshu ta shof njerë. A... Ma drejto njerë këshu ta shof, ma se i kam... Na falenderon për kontributin ton, dhe ne i falenderojmë ata për kontributin e tyre, dhe do kemi bashkëpunime të mëtejshme. Shumë shpejt, shumë shpejt, jo vetëm tu, kudo. Devisa, je gati tani për një relax. Po, ma duaj. A je gati për një shplarje. Qfar, ma do diçka aromatike, kështu. Ah, e ma jep, ma. Ta jep direkte. Doktori dhe profesori në monitorime. Pa të shumë njërë. Fitore! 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 Falënderuar teleshikues, televotues, telepërgjues, televëzhgues, edhe telepagues, mirë mbrëma dhe mirë se vini në monitorime dhe fitore, fitore! Urdo! Do t'i dhe për një, profesor? Po, doktor, jo mërë asë njëra së shpërnemur, doktor. To janë ca për kandidatin e PD-s dhe ca për kandidatin e PS-s, mërë doktor. Dakor, më dakor. Po, që një shkëndat i demokratve? I demokratve? Ja, di jo e. Kandidati i bashki për bashkin i demokratve. Kandidati i bashki për bashkin i demokratve. Kandidati i bashki për bashkin i demokratve. Për bashkin e Dibrës. Ja, e tha zotëria. E tha. E vetëm se e nga troj pak, doktor. Që ti ka me shikrimon? Pra, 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 kandidati demokratve është zoti Sheref Edin, i cili doktor është profesor. Është doktor profesor? Jo, mërë jo, doktor i e ti, profesor është a i. Bravo, bravo, jo, bravo. Sheref Edini është një profesor që ka nderuar Shqipërinë në Amerikë dhe gjithë botën, që ka nderuar Shqipërinë në Amerikë dhe gjithë botën. Ky pra Sheref Edini, doktor, pa, që e njeh Amerika dhe gjithë botën. Allah, Allah, po Shqipëria e njeh? Po që shkjo pyetje, më doktor? Po që shkjo pyetje, mërë doktor? Jo, kjo më ndodhë, po kjo më ndodhë, tani ko tani. Po bëjo pyetje ta mamë. Po mirë, bëjmë të pyetje ta mamë. Bëjmë këti nga majoranca, kë kemi saktuar në dhe? Janë ndike. Janë një. Të lutem, hajde thuaj dy fjalë këtu. Çfarë ke ndërmend ti bësh Dibrës? Ne u mundisht mua zonë jam një njerëz që të mbaj premtimet dhe në ecur kur të fitojmë bashkinë, dolmi të gjithë bashkë për çdo hall, për çdo problem, dera e bashkisë, dera e spitalit, do të jenë gjithmonë të hapura. Mjafton të trokitni dhe unë do jem të zbotonin këtu 24 orë. Mjafton të trokitni dhe unë do jem të zbotonin këtu 24 orë. 24 orë. Ka rrezik dhe 25, doktor, ka rrezik dhe 25. Mjafton të trokasësh në derë, mjafton. Mirë, mirë, dakord, po ky nuk ka ndërmën fare të flej, po fare? O, doktor, ore, para zgjedhjeve nuk flej njeri, nuk flej as kandidati dhe as kryetari partisë. Kur mbarojnë zgjedhje dhe zgjidhen... Sigur të adi, ja fuzin gjumë për shtatë pa kjefë. E, të gjumët, e, pra... Vjeta ja. Mjafton të trokitni dhe unë do jem të zbotonin këtu 24 orë. Mjafton të trokitni, mjafton të trokitni, mjafton të trokitni. Doktor. Kurde. Po pse nuk shkon në Dibër të trokasësh në derën e kryetarit? Po ti nuk shkon deri në Dibër tani për sot për një trokitur të ashtu. Mirë ke, mirë ke, mirë ke. Ti mezi troket në derën e shtëpisë tande. E. Sa di si mbeu. Shqipëria e aq më pak Dibra nuk bëhet duke votuar dallkaukur. Duke votuar dallkaukur. Dallkaukur? Dallkaukur. Më falë, po, për cilë dhe afjara zojë lodheri? Për dallkaukët, mërë doktor, nuk e dëgjove, nuk e bëhet Shqipëria me dallkauk. Mire ka, shumë mire ka. Mure, mire ka dhe unë me tyja dhe ma tyja jam. Po këta dallkaukët janë këtej, apo andej? Po po bëjmë zgjedhjet njëra, doktor, pastaj i futemi dallkaukëve me themeli i futemi. Edhe, përse jemi dhe më të qetë, jemi edhe, pa, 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 jemi relax. Jemi, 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 jem
Unë jam sot këtu në emër të Lëvizje Socialiste për Integrim për të rikonfirmuar dhe njëherë faktin që alianca jonë, alianca për Shqipërinë Europiane është funksionale. Pyetja nuk e kemi mbledhur komisionin ndjesë, është kam thënë e para një për të raportuar çdo gjë për seancën e sotme. E para një ulë zërin, kam 3 vjet që dëgjoj një parull tënden me qetësi dhe me dashuri. Tash i paktën dashuria ka ikur dhe do të jetë funksionale derisa të përmbushet misioni i integrimit të Shqipërisë në Europë. Zoti kryeministër, ndërtoje rrugën e arbrit sepse është një nder që e meriton Dibra. Në 25 vjet e kanë premtuar dhe e kemi premtuar të gjithë. Por asgjë nuk është bërë. Por asgjë nuk është bërë. Nuk është bërë doktor, po do bëhet, do bëhet, do bëhet doktor, sepse në Dibër ka një shprehje. Ç'a shprehje? Dëgjoje. Demi kapet prej brirësh, burri kapet prej llafit. Pavarësisht se deri më sot nuk është kapur asnjëri. Por pse? Sepse llafin e merr era, doktor, kapet era? Jo, era jo. Para zgjedhjeve nuk ka petera. Pra, ama pas zgjedhjeve. Oh, jeni negur atëherës. Ashtu. Dhe zgjidhja më e madhe do të jetë rruga e arbrit. Durxhim Basha kur ma ngarkoi këtë detyrë, tha: ne të dy do të bëjmë rrugën e arbrit. Dhe e bëjnë ta doktor, e bëjnë. E bëjnë ta të dy. E bëjnë. Për shëref e dinin, s'di ç'të them. Ama për Lul Bashën ja ka marrë dorën rrugvej. O, oh, vetëm se i dalin pak shtrejt lullit, pa ja ka marrë dorën. Shtrejt i dalin, po i shala këtë radhi bërë qikë më lirë. Më lirë, i shala. Unë po i them këtu që unë nuk do të largohem nga zyra e kryeministrit pa bërë rrugën e armë. O, oh, tani u trash mua beti. Jo, u trash shumë. Po i shala për i natë njëri tjetërit. E ndërtojnë rrugën, o doktor, e ndërtojnë. Zoti i shtofti natin. Atë lumë. Dhe zoti e bekov Dibrën. Edhe zoti e ruajt Dibrën. Amin. Fitore! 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 Fitore, po! Fitore! Sisi, ka shku... Sisi, është e vërtet, ka shkua ima atë? Kush mo? Pas ka shku ministrë. Qatë, më di? Aha. Aha, barisht, ha? Ke ajo zonë atje, ha? Po mirë, një sekund tani, këto të jepen nga hëna deri në premte. Nga hëna deri në premte. Qa thonë? E, skandal i madhë, do më thonë, bëhet, ha? Populli Fixit! Okay, javës tjetër super skandale, vetëm në Fix Fare!